Ish banorja e Big Brother VIP Albania, Efi, ka dy fjalë për fansat. Kalova ditë të trishtuara pas Big Brother, por premton që tani ka kaluar çdo gjë dhe shumë shpejt do të vi me diçka të bukur. Ajo ka bërë një video ditët e fundit ku është shprehur me këto fjalë. Ajo ka treguar dhe një herë tjetër se jo çdo gjë që mund të kalojë në jetën e saj mund të jetë ashtu siç duket. Prandaj, ndër të tjera, Efi është shprehur se fansat kanë qenë një mbështetje goxha e madhe e jetës së saj për çdo gjë që ka kaluar. Prandaj, i falenderon pa mas të gjitha ata që e kanë mbështetur në një mënyrë apo në një tjetër.